Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka pretenduar se pjesa më e rëndësishme e marrëveshjes së Brukselit, formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe, nuk është zbatuar për më shumë se 10 vjet, duke shtuar se aktualisht nuk ka shpresë se kjo do të ndodhë. Ai gjithashtu tha se Serbia do të bëjë të pamundurën për të ruajtur paqen, por se në anën tjetër ekziston një shkallë e madhe pa përgjegjshmërisë. Ndaj Serbisë po ushtrohet presion dhe po kërcënohemi me sanksione, ka deklaruar Vučić. Duke shtuar se presionet janë diçka me të cilën jemi mësuar